Agjencia e Mikqyrjes Policore ka arrestuar 4 punonjës të policisë Shkodër të forcave Shqiponia, lidhur me atentatin në Dobraç pas ditën e 30 tetorit, ku humbën jetën 4 persona, mes tyre dhe 2 qytetarë të pafajshëm. 4 punonjësit e policisë, konkretisht inspektorët me iniciale BK dhe VL, me detyrë patrulle përgjithshme, dhe inspektorët me iniciale JS dhe MM, përkatësisht 31 dhe 33 vjeç, me detyrë trup shërbimi, akuzohen për veprën penale shpërdorim detyre pasi nuk kanë respektuar procedurat standarde të sigurimit të vendit të ngjarjes dhe shoqërimit për identifikim të personave të gjetur në vendin e ngjarjes. Agjencia e Mikqyrjes Policore referoi disa javë më parë materialet në prokurorinë e Shkodrës, ku akuzonte efektivët e policisë së Shkodrës për shpërdorim detyre në lidhje me masakrën me 4 viktima në Dobraç, pasi sipas AMP nuk ndaluan personin e tretë që ndodhi në makinën tip Benz së klasë me 2 viktimat, Hamza Lizi dhe Arlind Bushati. Sa kaq prokuroria e Shkodrës ka shpallur mos kompetencë, duke ja kaluar dosin prokurisë së posaçme SPAK, për shkak se ka dyshime se ngjarja është kryer nga një grup i strukturuar kriminal. Në atentat të vdekur mbeten edhe çifti i qytetarëve që po udhëtonte me motor në momentin e atentatit. Bashkim Basha dhe Flutura Basha kanë qenë duke udhëtuar me motor kur mjeti tip Benz, me të cilin po udhëtonte Lizi dhe Bushati, ka humbur kontrollin dhe i ka përplasur. Për shkak të plagëve të rënda, Flutura Basha ndroi jetë në vend, ndërsa Bashkim Basha disa ditë më vonë në spital.